Fshati Aldanqe shtrihet në pjesën veriliore të komunës së Krushevës. Ky fshat numëron 90 shtëpi, ndërsa veprimtaria kryesore e familjeve të këtushme është prodhimi i duhanit. Papunësia dhe problemet infrastrukturore janë brengat e vazhdueshme të këtij fshati. Ignorimi i kërkesave të banorëve vendor për ndryshimin e gjendjes aktuale nga pushteti lokal është i vazhdueshëm. Por familjet e këtushme shqiptare nuk dorëzohen. Ato janë të zellshëm në punë dhe të aftë për të siguruar ekzistencën familjare. Fshati Aldanqe ka një histori me të cilën sot mburren gjeneratat e reja. Sipas defterëve turk, fshati Aldanqe më vitin 1494 ka pasur 30 shtëpi. Thot historiani Qamil Vegjiu, duke shtuar se kontributi i banorve të fshatit Aldanqe ka lënë gjurmë në për të gjitha periudhat e historisë. Si që kanë thanë disa pliqë të urtë, gjdo vend edhe gjdo fshat e ka atë historiku në vetë. Për herë të parë, si pas teftereve turk, të vitit 1494, Aldanqe përmenet, në ka teftere turk, përmenet me emrin Haldanqe. Haldanqe me një numër të shtëpis për 30 shtëpijeve, edhe një numër të caktuar që ke tefteret nuk e në caktuar populata, populata sa populata, shakin dëshmi, po Aldanqe si fshat, është duhet të krenohet me të kaluar në të historis. Ne kemi pjesëmarrës në Kongresin e Manastirit, pjesëmarrës në luftën e Çanakkales, e cila boni 100 vjetorin tash, vetëm ma kemë vretje nga kolegët historian. Populata e cila ka qenë mobilizuar nga ky vend, ka qenë mobilizuar në vitin 1912, a kanë met si ushtarë në Perandorinë Osmane. Edhe ato ushtarë të cilat kanë met gjallë, jenë këthy në viteve 1922. Vetëm kjo si një informatë nga historiku. Për herë të parë kjo shkollë në Gjunë Shqipe, formohet mas qëllirimin të vendit, një kun afërsisht 1928, i cili për herë të parë hape si shkollë Shqipe. Si shkollë Shqipe me emrin bashkimi. Me emrin bashkimi, fshatrat, shembul, kemi fshatrin në Rofe, cili për erë të pare ka emrin, si Skenderbeu shkolla, po, ka një historie begaqme që historianët duhet të punen në këtë temë. Dhe nuk e pasaj shkolla vazhdojnë me të njëti në ritëm, vazhdojnë të mësojnë në gjuhën Shqipe? Po, në gjuhën Shqipe prej viteve 1928 deri sot, vazhdon në gjuhën Shqipe, po shprëngullje e shqiptarve ka ndodhë edhe në këtë fshat. Shembul mune da tizan viteve 50-a shprëngullje për në Turqi, edhe normalisht nga viteve 70-a gurbeti e bonit vetën. Zhvicra, Gjermania edhe tjere dhe vendet tjere. Ka shumë gurbeçanë dhe të fshat? Po mune të thotë se ka një numër të madhë, të cilat shtëpi kimi, po fatkeqësisë të shmërasta. Po të mbyllura. Në fshatin Aldanqe funksionon shkolla fillore ku mësimin e zhvillojnë 30 nxënës të ciklit të ulët. Kushtet ku zhvillohet mësimi nuk janë edhe aq të mira. Ndonse i renovuar disa vite më parë, objekti i shkollës është në një gjendje të mjerueshme si pasojë e kulmit të dëmtuar.
Ashtu si edhe fshatra tjere të fushgropës së Pelagonis, edhe fshati Aldanqe ka një fush të përshtatshme për kultivimin e të gjitha kulturave bimore. Por pjesa më e madhe e saj mbjellet me duhan. Nga rekolta e vjeshme, banorët nuk janë as pak të knaqur, prandaj gjatë këti viti mund të reduktohen si përfaqet e mbjella me duhan. Edhe e vërteta e çmimit të duhanit si pas tyre është ndryshe nga ajo që deklarohet në media. Si mjet para, munem të thamë se shumë dobet, pi 40 vjetë të kalushon. Si mjet proseku i duhanit, ish pi 70 mërë 100 dinar. Anë na për mediumet folet se duani ish pi 120-160, a kush isha në tërfeje, ku ti ka shku duani 160 mërë tash? Po, e vërteta nuk o askun ke ajo që folet, ke informatat që apin. E në simjetën e shumë njerëzit, e në duanin e kanë përgjysmu, s'ka logari me punu, ama qëtër se në s'ka, ka pak grun, ka ca misër, për nevojat e shpisë. Ina që ne me duanin imi. Po, lektoria, ka dele, ka afsh? Shumë pak ka. Mas pari ka pas, si qële dyta shpi ka pas dhenë. Ata shka në fshatin, ka sal 5 tufa, si të thami, 5 shpia që manë dhenë. Tjerat s'ka. Lop ka isto se që liman për idaren, për në shpi, ka një, ka dy. Si mund banon me duan, me 70 dinar një kilogram duan, edhe me dy lop, vetëm potrebe që shenë të shpët, pa, për idaret. Për jetës e shumë e ranë, ja dhe të në të rritë nuk në rrinë kanë. A, push arsimot, pun po dje në qytet ikën, kush në përgurbet, martesben, edhe nuk rrinë. Unë kam frikë do vijë një ditë që ky da jetë pa njerës. Fshati Aldanqe ka një ujë sjellës, por jo edhe ujë për pije, sepse sistemi studentësisa nuk siguron furnizim të rregullt me ujë. Mungon kanalizimi i cili shkakton ndotjen e ambientit qetësor. Rrugët janë të dëmtuara dhe shkaktojnë vështirësi për lëvizjen e automjeteve. Falë angazhimit të Bashkimit Demokratik për Integrim, ndërtohet ura mbi lumin që ndan fshatin në dy pjesë. Po neve, raportet i kishte për një urë aty, urën të fshatit, që lypnim shumë vjetë, 20 vjetë. Edhe kjo vjetë që kaloi e boni BDI-a. BDI-a e boni, jene tasha të thënë këto pi... Komunës? Të komunës, se ne dhe bonim, ato nuk e kam boj, kam boj tjera. Ska lidhe kush e ka bo, BDI-a e ka bo, a i me finansat e vetë, si e ka bo, puna BDI-a e rëtha ty, e ne për një afë u krya jo punë. Ato me vjetën a kanë rejtë për një urë, a gjusma e katunit ishte që e danë zali, e danë një në lumi, si të thamë aty, e në ato ke ajo anë që kanë qenë, kur ka pas nevoja janë në shina, kur ka pas, ato s'unë kanë dalë ke kjo anë. Të bloku, tash të knaqën imi pjasaj shumë, BDI avnoj dora ty, e boni për shpit vakët, e në njëzit janë të knaqën shumë. Për këta infrastruktura, me të vërtetën, për gjithësisht, neve shumë kemi probleme. E para pikë, ja vetë shikoni, këto rrugët, vetëm një asfalt, për këto 100 vetë, më thamë, kemi fitu. Edhe pasa këturën e kemi fitu, shqyrë Zotit Musa Gjaferi dhe i vlaj Rizmani në i kam bo. Probleme kemi bëllë, si me ujtësilëse, si me kanalizion, si me rrugë. Rruga lokale që isha kjo, Aldanqe edhe në rafë, katastrofash. E nuk ka me të vërtet që kujtë të thomi që të najsose këtë punë.
problemet bollëkimi. Në jeta në fshatin Aldanqe, si në çdo vend, edhe në fshatin Aldanqe, fshatarët dhe qytetarët të këtij rrethi ballafaqohen me një numër të madh problemeve, në një numër të madh problemeve siç është infrastruktura edhe probleme tjera të cilat ballafaqohen çdo qytetar i Republikës së Maqedonisë në çdo vend. Komuna e Krushevës i ka refuzuar të gjitha kërkesat e deritanishme që lidhen me përmirësimin e jetesës në këtë fshat. Për shkak të përçarjes së votës shqiptare në përbërjen e këshillit të komunës së Krushevës nuk ka asnjë shqiptar. Edhe në administratën e komunës nuk ka shqiptar të punësuar, sepse sipas banorëve vendorë, kreu i komunës nuk e lejon një gjë të këtillë. Bile, ai e ka përjashtuar një arsimtar nga puna vetëm pse në të kaluarën ka qenë këshilltar i BDI-së. Punësime do bëto shumë në komunën të Krushevës, punësime s'kimi, në komunë s'kimi asë një njeri, një tjeti punësume s'ka. Nuk ka këshiltarë punësime? Jo, nuk ka këshiltarë, aty fajtorimi neve, nuk në ka faja së kërkushi. Punësimet janë shumë të dobë, ta ja kujë djali që vjen për këtu isha simtarë, ja aty e ka shpinë, fukara me tre djemë, i ka dy për në fakultet, i ka nuk e kam vazhdu fakultetim se s'ka pare. I lypte për në pun, ato penalti kanë thamë se ti ke qenë këshiltar, për këshiltar të i BDI-sene, ajë si shkallëzonu nuk e kam gjuhat, më këpton, ti e këshiltar munesh të i BDI-sene, ti sunesh të punësohesh këtu. Ati ja ka thamë prefekti i komunës. Unë e mërkutim ti s'ka të se ke qenë këshiltari BDI-së. S'ka lidhja jo, e po atë duhet ta tape përgjegje prefekti i komunës për atë. Në qëturli, në që mendime ka, qdo në të thot me atë fjalë, atë do në tërfije pëse demokracia ishë në nivel të nalt, a në komunën të Krushevë, në tërfejnë ato. Sa në komunë s'ka asë një. Asë një nuk ka në komunë, asë si mundet 25% thomimi, a më ketë asë një të punësumën, a ju ishë. Komuna për erë në ka rajtë në gjendare, ja ka erës, kryetari i kam kalëzumë në që shkimi për këtë infrastrukturën, a i ka thonën për kanalizacinë nuk kemi aqë mundësi neve, po për rrugën do shikojmë, planin do të e bëjmë, a planin thë shërfem ti gjdatë të vime dhe të ngjenën të bisedëm. Asë ma ka caktu, asë ashtu ka erdhën, si të të thëmë. Vetëm në rajnë, për këtë urën e që shikoni, këtë vetë e vetë në kanë rajnë, me në të që komuna. Shikër zotit e BDI-a që bëni, e në që kjo është. Ishte bloku shatit, gjithme shatit? Po, ja kjo anë ishte blokut, me të vërtet, ajo urë, asë në Afrikë nuk e kishte, a që shure. Qëfar rizik, tref, 4 fmi në rajnë, po shikër zotit i rujt, e në asë farë problemi nuk kishin, shte rajnë, me do vrasje, pak ashtu u bon, e në jo. Etash, nevojat në nevojitem për këtë të dvojnë, kanalizimin të atimve ujë dhe fekale qënë, për ato ujësjelës kimi, ujëtin e kimi në regullësh, ajo nuk ka baluj, po momental në kimi shpresë da ujëtin dhe deshtojnë shte dalishojnë matej për ujë. Ta shërënë matej për i kimi udhënat, pak duhet ta ma udhënat munën presin ato, kanalizimin e kimi, enë maj matë problem në katunat e kimi. Punësime nuk ka. Punësime katastrofë. Punësime të ta qenë ma tafërtit, punësohen, ata që shenë pak malar, ku shi shëftën. Telefon nuk qëllin. Për zortet t'i pësë ishë shkon ligji. Si popli, si të thamë si shqiptarëten. Ja, ka rikën e zu, telefonet mbyllën e në tungë të thotë. Tu ka, shkëve se ka të rinjë papun, me qka merën ato? A ka aktivitete sportive ose kulturore? Ja, shfarë sportive gandë, kjo është një vend i mbyllëtër. A që shpun nuk ka, keneve. Kanë rojnë me zarë, mërsa të gjia të egzistencën të vetë, si të gjia i kënë edhe s'kajet prapë.
Nga paponësia e madhe të rinjtë e fshatit largohen nga vendlindja për të ndërtuar perspektivën e tyre në një vend tjetër. Banorët e fshatit Aldanqe janë këmbgulës në kërkesat e tyre për një jetë më të mirë, furnizimi me ujë të pishëm, ndërtimi i kanalizimit dhe rrugëve të fshatit. Po kërkeset tona që shen, kërkeset o e para pikësh, rrugët të bëhet, pinë kanë e fkasin vendin, ashtë stopansu, ajo ishte një farë firme një në kodë komunizmit, o karantë, është e para pikësh rrugët bëhet, stopansu, në rof. E normal, e në përfshatrat të bëhet kanalizacija, ta kanalizacija në ujë. Ketë në Evropë, në ujë, me ardhë evropiani, ka të shuditet. Me të vërtet, ti të, si të thëmë, ekologjinë e pisledisim, shumë ma të thëmë, ti në lumë të lishësh. Ujësielësi, ata e kam pru ujësielësin, ama ka ujë, pi kanë studenqicën e ujti tonë në shpjaqe, ama ja dimën, ja sa ujë ka, keneve me të vërteta që shkëm të lishëm qeshmen, një pik ujë s'ka. I kemi thënë në kryetarit, në direktorit, iq nuk e merën atë si detyrëti. A ato fakturat vinë, dojmo, si mbo se paguish fakturën, dhe të bjeri zvërshitel, dhe paguish 9.000 dinar, Allah në rritë, kojnë si të thëmë, zdjenë unë si të thëmë. Drejtësi iq duk ka, me të vërtet, drejtësi s'ka. Shkurtimi shu, drejtësi s'ka. As ke një Napal, as që ke komuna, as që ke qëtër vend, me të vërtet, shumë pak drejtësi ka.